Shkrimet e fundit të Albin Kurtit në Facebook kanë të bëjnë veç me Shqipërinë. Ky po bën fushat për tre kandidatë të lëvizjes vetëvendosja ndaj kufirit. E kjo sjellje me shumë gjas do të ndikoj edhe më shumë në prishje të disponimit kur të takohet me Edi Ramën herën e ardhshme. Kryeministri Kosovar në shtetin e homologut shqiptar do të shkoj përsëri të dielën e 25 prillit, por jo për të takuar me kryeministrin shtat lart. Qarku i Tiranës duhet votoj Bojkena Bozë. Qarku i Lezhës duhet votoj Ilas Shehu. E qarku i Gjirokastrës duhet votoj Kreshnik Mergjani. E unë do të vit votoj me 25 prillit. Se po bën fushat Kurti, tash më Rama e di fare mirë. Fushat në Shqipëri me Albin Kurti, unë s'merrem me fushat në Kosovë. Veç rivalitetit politik, këta dy nuk u morën vesh edhe për një çështje me shumë rëndësi për qytetarët. Më çoi një mesazh kryeministit të Kosovës, Albin Kurti. Duke më falendëruar, duke më thënë që me që ata morën disa mira vaksina dhe do vaksinojnë mjekët, do dëshironte që ne të ndihmonim për mësuesit. Po i thash, patjetër. Se ka pas muhabet për këtë çështje me Ramën, e konfirmoi edhe Kurti. Por se vaksinat që do vinin si ndihmë për mësuesit kosovar ishin të Kinës e jo evropiane, andaj edhe u refuzuan. Republika e Kosovës, duke qenë se nuk njihet nga jo pak shtete në botë, në mesin e të cilave janë edhe dy fuqi të mëdha që janë avantore të Këshillit të Sigurimit, nuk e ka komoditetin e pranimit të vaksinave gjithandaj si shpërbojnë disa shtetet e tjera. Sërtari lëvizjes vetëvendosje, Arber Zajmi, e akuzoi Ramën se i premtoi Kosovës 11.000 vaksina Pfizer, por në momentin kur Kurti erdhi në qeveri, e ndryshoi qëndrimin dhe tha se do t'i dhuronte Kosovës vaksina kineze. Por Rama e sqaroi se këtu nuk bëhet fjalë se kush qeveris me Kosovën. Respektoj kryeministrin e Kosovës, pavarësisht se si e ka emrin dhe pavarësisht se çfarë pozicioni politik apo ku diun se çfarë ka. Edi Rama deri tash i ka siguruar mbi 1 milion vaksina kundër virusit korona nga Evropa, Kina e Rusia.